Profesori Alush Gashi ka përshëndetur njohjen e shtetësisë së Kosovës nga shteti i Sirisë, duke e njohur meritën e veçantë princit të kurorës Mohammed bin Salman Al Saud. Politikani Gashi për Metron sqaroi të mërkurën se kjo njohje që erdhi do të jetë një prej disave që ka përpjekjet diplomatike tashmë të liderit të mbretërisë së Arabisë Saudite. Pas sigurimit të njohjes nga Siria, do të angazhohet për njohje të Kosovës nga Libani, Iraku, Indonezia dhe Tunizia, tha Gashi, duke nënvizuar si sukses dhe thekson mirënjohjen për Arabinë Saudite dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Regjimi i ri në Damask ka dëshmuar, pavarësisht pushtetit të shkurtër dhe situatës së brishtë politike dhe të sigurisë në vend, se është i gatshëm të përqafojë normalizimin me Perëndimin dhe shtetet e rajonit pas dekadash të tëra nën diktaturën e familjes Assad dhe ndikimit rus dhe iranian. Republika Arabe e Sirisë ka njohur zyrtarisht Republikën e Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur presidentja e Kosovës Vjosa Osmani përmes një njoftimi publik, duke e cilësuar këtë si një akt historik që pasqyron sakrificën dhe qëndrueshmërinë e popullit të Kosovës për liri dhe sovranitet. Me mbështetjen e Lartësisë së Tij Mbretërore Princit të Kurorës së Arabisë Saudite, Muhammed bin Selman Al Saud, sot në Riad, arritëm marrëveshjen përmes së cilës Republika Arabe e Sirisë njeh Republikën e Kosovës. Falënderoj Presidentin Al-Sharaa për vendimin për njohje të Kosovës dhe për mbështetjen e tij për popullin tonë, ka shkruar presidentja Osmani. Ajo ka theksuar se populli i Kosovës dhe ai i Sirisë kanë vuajtur e sakrifikuar shumë për të arritur lirinë, prandaj kjo njohje është edhe një simbol i respektit të ndërsjelltë mes dy kombeve. Falënderoj Princin e Kurorës së Mbretërisë së Arabisë Saudite që e bëri të mundur këtë akt historik ndërmjet dy shteteve tona, ka shtuar Osmani. Me këtë vendim, Kosova njihet tashmë nga 120 shtete të botës. Republika jonë po ecën përpara dhe nuk ka asgjë që mund ta ndalë, ka përfunduar presidentja Osmani teksa ka dhënë këtë lajm të rëndësishëm. Analisti politik Afrim Kasalli thotë se guximi i këtyre liderëve lokalë mbase është shprehje e drejtpërdrejtë edhe e mungesës së lidershipit. E para duket të ceket se rebelime të tilla kanë ndodhur vetëm në Partinë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës. Guximi i këtyre liderëve lokalë mbase është shprehje e drejtpërdrejtë edhe e mungesës së lidershipit në nivel qendror që po i shoqëron si PDK-në ashtu edhe LDK-në, ndonëse në rastin e kësaj të fundit u ngjallën dyshime se veprimet e Xhafer Tahirit në Vushtrri kanë pasur miratim të heshtur nga kryetari Lumir Abdixhiku, por që i njëjti ka kërkuar që një aleancë e tillë të mbetet sekrete për shkak të frikës mbi kostot politike që mund të ketë. Realisht, çkarje të tilla nuk kemi pasur rastin t'i shohim në kuadër të Lëvizjes Vetëvendosje, ku çdo lëvizje partiake i nënshtrohet disiplinës qendrore në krye me Albin Kurtin, deklaron Kasolli. Fati i kryengritësve, sipas Kasollit, varet nga shumë faktorë. Ai thotë se përçarje të tilla para se të ndikonin në koalicione eventuale stabile qendrore, në fakt në këtë fazë i japin një përparësi solide Lëvizjes Vetëvendosje. Sidoqoftë, fati i këtyre kryengritësve do të varet nga shumë faktorë të tjerë. Nëse dominon kalkulimi se humbja mund të jetë më e madhe si për partinë ashtu edhe për drejtuesit e saj, nuk përjashtohet mundësia që të riafrohen përsëri palët antagoniste. Prandaj edhe kryetari i PDK-së Memli Krasniqi ka filluar ta ndjekë një strategji shfajësimi se Ramiz Lladrovci nuk e ka përjashtuar askush, por ai është larguar me vullnet të vet, pra që barra e përgjegjësisë më shumë të bie mbi kryetarin e Drenasit. Megjithatë, përçarje të tilla para se të ndikonin në koalicione eventuale stabile qendrore, në fakt në këtë fazë i japin një përparësi solide Lëvizjes Vetëvendosje, sepse oponentët e saj, në vend se t'i kanalizojnë energjitë e tyre politike për të ballafaquar me Albin Kurtin, ato i rikthejnë tensionet brenda tyre, çka e fragmentarizon forcën e tyre reale politike. Kjo është arsyeja që kryetari i LDK-së po mundohet ta margjinalizojë efektin publik të Vushtrrisë, por se do të ketë sukses, mbetet e paqartë, shprehet analisti. Autonomi për liderët lokalë, por jo kundër interesit partiak. Ndërsa analisti Nexhat Haziri rastet nuk i konsideron të ngjashme, por ai thotë se ka qenë e mundur shitblerja e deputetëve individualisht jashtë vijës partiake për të votuar qeverinë Kurti 3. Mosshitja e votës për interesa personale kundër partisë, sipas Hazirit, është lajm i mirë. Nëse iu referohemi rastit të Ramiz Lladrovcit dhe PDK-së me atë të Xhafer Tahirit dhe LDK-së, shohim se nuk janë të ngjashëm, megjithatë përtej kësaj do të duhej të marrim shembull seancën e fundit të Kuvendit në të cilën u provua për të votuar qeveria Kurti 3 pa marrëveshje politike, duke u bazuar. Apo varë shpresa tek shitja e blerja e deputetëve individualë që mund të dalin jashtë vijës partiake dhe kjo nuk ndodhi. Dhe është lajm i mirë se skena politike në Kosovë ka filluar të maturohet dhe blerja e shitja e deputetëve individualë për interesa personale të tyre, duke dalë kundër qëndrimit partiak, kundër votës së atyre që kanë votuar tashmë i takon të kaluarës, deklaroi Haziri. Ai shton se demokracia e brendshme në Kosovë lë për të dëshiruar. Sa i përket rastit të Ramiz Lladrovcit në Drenas, PDK-ja dëmtoi veten për shkak të ndikimit të madh të Sami Lushtakut, i cili, duke goditur Ramiz Lladrovcin tentoi t'i shtynte interesat e tij personale e financiare që kishte në Drenas dhe për të promovuar si bajraktar i Drenicës, gjë që nuk ndodhi edhe për shkak të një vetëdije të lartë demokratike e qytetarëve që treguan qytetarët e Drenasit, ndërsa në rastin e Xhafer Tahirit në Vushtrri u pa hapur ndikimi nga jashtë, pra jashtë LDK-së dhe ky qëllim ishte për ta dëmtuar LDK-në dhe për të krijuar një atmosferë përçarjeje në procesin e balotazhit për zgjedhjet lokale, por edhe në prag të mbijetesës në seancë ku do të votohej qeveria Kurti 3. Në parim, unë mbështes një autonomi që duhet të ketë lider lokal, por jo autonomi duhet të ketë për baza dhe interesat e partisë, ndryshe nëse duhet që çdo lider lokal të vendosë krye në veti, atëherë çfarë kuptimi ka një organizim partiak, ideologji programore etj. Demokracia e brendshme që në partitë tona lë shumë për të dëshiruar nuk kupton proces të brendshëm zgjedhor demokratik, respektim dhe hapësirë për mendim ndryshe, forcimi i debatit të brendshëm, vendime konsensuale dhe këto nuk i gjejmë të gjitha tek të gjitha partitë, përfundon analisti.